Miq, le të flasim pak për CS2. Shumë për ju që keni bo subscribe këtë kanal për disa videove që i kom bo në lidhje me CSGO. Një ndër videot e mija matë preferune është nëse CSGO do të ishte Shqip. Edhe po mdogët si ju që keni bo subscribe për videot e CSS, ju kom leon pak anash. Realiteti është që këtë loj nuk e kom lujt. Ka një ko, 2 muj ndoshta pe loj stemt fundit që e kom bo matchmaking. Edhe sot dështa me bo një video në lidhje me CS2, tu e bo një unbox fregathon. Nëse nuk e dini, është një seri ku e kom pa prej War Owl, ndër youtuberat e mi të preferun. E hap një case me chat skin, duhet mi bo 20 killa në deathmatch. Besu që kjo është njëra më e mirë me full pak për këtë loj. Mduket që kjo është case jam i parë që e kom qenë e CS2. Hajde, çka do tjetë? Bizon. Super. 20 killa me bizon, që nuk e pas na bizonin. Nuk vanuna. 20 killa me bizon. Hajde, ta provojmë. Edhe, ka kohë që nuk kom lujtë CS2. Jo vetëm kompetitiv, po në asnjë mënyrë. Okej, okay, kill joni par. Kum pa shumë tu anë ku për CS2, në fillim. Në fillim po dihet sa shumë janë anë ku njerës, ndryshimi 5 CSGO CS2. Simple. U ka njani pe tyne, qas nuk ka lujt për një kod gjatë, nuk e di tash anë të lujt. Që një vjet ka kalu prej kujt ka doloja, a la peshon Steam. Jo, mirë po na e zis tash. Alo peshon Steam që është loja parë me mas shumë ti lojtarë. Vazhdimisht 800.000, 900.000, 1 milion lojtarë gjdo dit. Po ma mërë menja që edhe njerës janë të e lujt këtë loj. Njerës janë të e lujt këtë loj se s'kan. Aj. Njerës janë të e lujt këtë loj se bëmdo këtë s'kan qka me lujt tjetër. Nuk është asni loj si CS. Call of Duty kena fillu me lujt me do shok Warzone, po Call of Duty është pay to win. Qa jo është, për menimin tem, e ke qa ma e ma dhe asaj loje që njës ata që shpenzoj si gjoja, si naj Neymar. Gjoth i kan me pas armat mija se ti në Call of Duty. Kurse CS-ja është tjetër, duesh me lujt, mi mësu mekanikat, s'ka lidhje sa pare i ki, krejt jenat barabart. U, tra më killa, s'ko këmi larkë. Komet mi bro. Osa i do bizoni. Prej herës të fundit kur e kom lujt që t'loj, nuk po mduket që ka një ndryshim. Daj. Nuk po mduket që ka një ndryshim të madh në loj. Për performance është pak ma e rëndë se CSGO-ja. Jo pak po shumë. Po nuk është fundi botës. Po problemi jam ma i madh, pse nuk po mluhet ma qkeroj që lujt atëherë, është që grafikat në CSGO po mduket kanë qenë si ma reale ose ma offer realitetit. Tash kanë shku me një pamje si ma fëminore, ma si Fortnite, s'po di qësh me thonë, Valorant. Po, si Valorant. Qa jo nuk po mbëlqen, ma kërtunish. Sani ma mas shumë ti që mbëlqejke në CSGO, u kanë kër e kjerok një headshot me Deagle. Dopamina që tu kalë shu prej trunit kër e ki bo një headshot u ka në pa krasushme me naj loj tjetër. Sidomos me Deagle. Në këtë loj nuk po mvjen që nuk po mvjen që ajo ndjesi. Qër? Ajt, ose bëna hiq. O, 24 killa! E pas këm kërë me bizonin, hajt e firdo. Valve, nëse donë më më rikëthu në këtë loj, mundësh me ma vo një naj kith, naj doraçk, ose naj skin të mirë naj sen, a? Ose një P90 të mutit, shka në kjo? Ku marrua që shkëshyren. Wear rating 0.27 field tested, okej, zvynë sen. Tjetër SMG P90. Nuk është qa që keq P90, veç prej largit. Kësa radhe në Inferno. Inferno për mu është një ndër mapat matë preferun, ose ka qenë kohën e kaluar. Po mdo këtë që kjo është një video shumë depresive, nuk ka qenë qëllimi janë kjo. Alo ma depresive që shumë pas kanë hu paftësit. Jo, nuk më kanë u bakësit që shkoj njo. Ajde. Qysh bez deginate, 7. U bloku loja. Edhe njëherë para se me fillu video në qela, mu bloku. Oh, që nga kjoj ma piri. Hera fundit kur kum lujt, ka qenë kur ka dollë që kjoj map. Spedi kur ka dollë. Po më kujtohet, hera fundit që kum lujt, u kanë me qëtë map. Kur kemi i me provu, qysh po do këtë. Edhe muë nuk më ka pëlqyja asni fije. Oj, nuk në gjithë tjeli me USP. Mytëm, mytëm, mytëm!
A, dhe 20 kila shpejta me P90. Nuk e di që shka shku puna me qëtë mapa, është alon kompetitiv. Ama nuk më ka pëlqy në shtave që e për herë të parë kur kum lujt. Gjithë mos sanatëria i pranoj shma fështir. Op, mos më pësir! O, jena të shku 20 kila pa dek. Nisen, që besoju kon katastrofal për të se dyshin, është puna që e ka ndryshu tikun prej soptik, për të më thonë, prej tik në soptik. Apet u bloku loja, shka leshi kimer, nësa apet bot kresh. Ka du beba, si më kanë të rrit ashtu kështu. Pizom një 10 kila e ku mbot e shtash me pinajti edhe. Nim 10, si që isha duke dhe në më herët, sa një kryesor që besoj e ka prish të sën, është që akuma po ka probleme me tik rate. Me këtë sistemin e ri, soptik, që është, që e kanë reklamu kështë se kinës është maj mirë se gjatë e 4, se 128. What happens is real time, a që shtu i kaj në atëfar trailerin e leshit. Ama është ka qenë lakë për të vërtetës. Mu po mdo këtë ma mirë u kanë gjatë e 4 tiku, se sa që kështë soptik e ri. Plus, tu e qitë këtë soptikun e ri, për mu e kam prish komplet experience në Face It. Ku Face It u kanë loja 100 herë më mirë sesa në matchmaking. 128 tick rate ose fluid defensive responsive, nuk e kam atë ndjesi edhe keq do sa në kur po grumullohen, po ta upin qefin, po dalin lojt treja që po ki qef është ta ma shumë mi lujt, po arsia vetme pse gjithmonë po kthesh sesa pse apet japtoja bocit video ose nuk ka loj si sesa është vetmja. Ok, hajde edhe 4 kila. Leta provojmë një tjetër. Edhe 2, edhe mujna me lanë këtë P9 të pavlerë. Mirë, e kërim. Vazhdojmë të case i tjetër, Revolutionary case. Hajde të sët. Apet, veç i shala mësu ban crash. Bima naj bizon, naj auto sniper, qka dush. Ose edhe Tech9 leshit që me siguri nuk pas zvincen. A shkojmë 2-2 sa radhë. Okej, 20 kila me Tech9. Oh, fuck. Nisen që kisha thonë si ja ka një mu hiq për mu largu, është do më thonë shpërbërja fundi i BNI, BNES, kur masa ti, në fakt ka qenë Guild Eagles, jo BNES, BNES u konë ma herët, që ka ko që nuk unë për cjell Counter-Strike, kompetitiv, ma herë që më kanë shumë marak, më ka pëlqy, po kur morë fund Guild Eagles, prej dështimit më kualifiku në major, duket që nuk janë kualifiku në major, aty më hupi edhe interesi shumë e këqyrës ose matutje, që është e lidhne, që është e lidhne normalisht me ajde! Me ndjenjen për me lujt këtë loj ma shumë. Koa artë të sësë u konë bëneja kur janë kualifiku në Rio. Në majorin e tyre të parë. Nuk ka qenë në Rio, po atëherë kur i më po ata të lujt. Edhe të sësëja në Kosovë që ka mas shumë ti pro në Face It. A zdi e ku më po një farë statistike. Edhe ata normalisht që ja kanë dhe një shtysht madhe komplet player base-it shqiptar, sidomos aty në Kosovës. U konë diçka që kërkujtë që ja kanë marrë menet që mund me ndodhë, një ekip prej Kosovës, shqiptar, mu kualifiku në një major të CS-s, plus ma vonë kërë janë kualifiku në Legend Stage, kërë kanë mujtë phase, për mu që ajo kanë koha artë e CS-s. Pas asaj, filloj me një të poshë zë plus ndryshoj CS-ja që CS-goja be u kom perfekte dhe i ka pos disa probleme one way smokes. Hajtë për shamull këshujim qka mujna me full pozitive për CS-2-shin mëre pëmbe qëta qka mujnë me thonë pozitive për CS-2 është sa një par smoke-at të qenë besoj që është shumë interesant njëra që që i kanë bëhe dhe ma i mirë për
për lojën, sidomos për ata profesional. Problemi kryesor në CSGO për mendimin tim ka qenë one way smoke që janë kanë shumë të padrejt. Ti s'ki pas mënyrë që shme po lutojnë kundështar, a e ty t'ka po lotësisht. Hajde. A iha. Tjetër pozitive për CS2. Tjetër pozitive për CS2. Halo, jam tu kujtu. Sa forqe. Shka kamer pozitive tjetër. Hajde, diçka du të më kanë pozitive, po du me thonë performanca po sështë, është shumë marë onë sësa të sëgoja. Po du me thonë grafikat, po drejtë më thonë grafikat s'po më pëlqenë. Nuk po më pëlqenë mënyrë që po dukët, besoj që ka qenë një mënyrë ma e mirë me a bari fresh kësaj lojës, grafikat kësaj lojës. Jo vetëm me shtim u dokë me a bari copy-paste pe Valorantit. 12 rondat pëlqenë, 15, 30 lojë. Po ndogët për me në konë shumë. Ki hime një loj, një orë e gjysë, dhe i sa e ki kry. Të është ta ma pak. 12 ronda tash po ndogët pak ma... Mire, i kena bo 20 kila. Tëmë, vazhdojmë. Prime Fracture Case, qka ke... Vetëm mos me ebë njërëm dopë. Diçka që mui me bo kila let. Ne gev. Qërë për farë në kevi loth, o zotë. Qëta më ndogët më karo njërë me një loj kështu. Për pozitive tjera, nuk po di qka me fol, po për negative tjera, mu kujtu në disa sana tjera. Ku është The Train? Sinqerisht, disa nga momentet e ma epike, ma funny që i kum pos na i herë në CSGO, kanë qenë në The Train. A, më ka pëlqy shumë si map. Pse nuk e kanë qita lo? Cash ku është, pse nuk e kanë qita lo? Qëto dy mapa... Veç pak. O, është The Train? Së pëm kujtohet, ka një lujtë të madhe që se kom lujtë. Po Cash e di që nuk është. Ka pos shumë fjallë që Cash kanë me regullu, kanë edhe që zdi sa ko u fol e u stër fol për Cashin e ri të rindërtuar edhe nuk e kanë qita lo. E am duhet me verifiku mas taj se kam u dokë shumë si idiot nëse dy mapat janë kompetitiv edhe unë e veç po ha mu të palidhe. Ade del be, ade del ta marrë në kjo. Mi e fandejt. Pjerdo. Wow, a leket. Mapa tjerë, Anubis, nuk është qatë që i keqë, nuk është ndër preferunit e mi. Po, ma shumë e kisha preferu Cash, The Train, nëse nuk janë këto dyat. Tapet, mas i ta kryqet loj, duhet me i me verifiku. A, dhe vetëm e dhe një, nëllë më killa. Let's go, Keith. Yeah, s'ka shanta. Tong, falendej shumë. A, dhe ta verifikoj, a, është, asë është. Competitive. Anubis, Mills Office, qëto Mills nuk pedi, qëta shpesho, s'ka as The Train, as Cash, nuk e pas kanë qitë, po e kanë qitë që të playerën, Mills, qëto nuk pedi qëfarë, Dusty nuk është i keq, më pëlqen, edhe pse ka njerë bot bëja shumë shpejt, Mirage, edhe pse, sa lujnë e kemi lujtë e plotë thojnë që duhet me largu këtë mapu bo e tepërt, apet më pëlqen, arsye pse se e kemë besu që është një ndër mapat ma të lujtën për një arsye se njëzve ju pëlqen, Vertigo, njerë nuk më ka pëlqy, ma vonë më ka pëlqy, Ancienti nuk është i keq pëlqen, Inferno është i preferun jem, Nuki nuk është i keq, edhe këta tjertë, meh, në pas kam i të veçon njo, oke, alë që kjo. Kejsi fundit, vetëm, i kujta, sans mora, familjen. Ajde, dil, bilet i shka, të kam shka me qitë video. Bizon i lishit në. Okej, okay. Well worn. Let jetë kjo video shambull, pse nuk duhet me hap kejsa Vertigo. Edhe kena një armë. Lo, në shpirt. Deshta me full për mapin e Infernos, që është i preferu njem, ama nuk është, ndoshta, maj miri për qëse. E kanë ngarku shumë, kanë qitë shumë kësifar, shme thonë, detajet, vogla, mure, sene, kur t'i gjujsh smokat, këto... Po më gujtot nga për 100 qoshe mundot po të bloku pasë me mëri qatë i kuki qefti 0 kila asë që shbe asë një sëbona. Edhe të ishta me full për tisha tjetë po që nuk është. Mirë, oke. Nuk o të më gujtu me plas. Kuzo. Mirë, mirë.
nuk dhe koha qa që keqe, me të ndrejt në që kjo qëpjaltja policve, që nuk mundu të gati kur, e marrë gjithmon USP-n. Edhe për juve që keni qef me pa ma shumë video të CS-s, që që kënë bëha ato ma herët, ju kisha thonë mos prit një video tjera se... shit o kry, 8 kile e kena batu të 12. 13, si që isha duke thënë, mos pritni në video të rejnë CS, ndoshta vetëm nëse bajnë e live stream në YouTube ose Twitch, ose dyja të bashkë. Se nuk kam çka me bo video, nuk jam të e lujt lojen. Kur nuk e lujt lojen, s'po di, vetëm headshotat jam të i shkoj që tash. Video të mira për shamu CS, ose të pakten mu që mdogon mija që mpëlqejnë, që janë me të vërtet funny. Adin, jo vetëm i ki qitë do subtitles aty do këtë tajgare ose e ki shot i kanë ki bane i sen a du t'ne kesh. Për shambull i lujsh 10 loj, 2 loj janë funny, qëto 2-at i bësh do klipe pe i një loj e 40 minuta në 5 minuta. Qështu dalin video t'interesant se është e pa mundshme, gjdo loj, gjdo moment mu kanë adin funny, nuk janë. Ose t'pakten qështu mendoj, qatë njërë ka dalë ajo video. O, zot këtë. Qatë njërë ka dalë video nëse CSGO do të ishte shqip. Po be, sa shumë baby pishman qysh nuk e kumi qizu një loj para. Para asaj kena poso një map t'kallun që se nuk e kumi qizu. O ajo halja be ma shumë u kanë fani. Kur je bashkë me shok CS 5 veta, je full on troll. Qatër është qef CS janë maksimum. Për try hard asnjëherë nuk jom kanë face it. Jam level 8, me dha drejtë, po që tash as dysh nështa nuk jam. Edhe e kena kry, hajtë ta provoj pak me nëj avë për. O! Ajde bre! As kjo, as unë, dytë bota. Ja, sa pun me bani në skop. O, sa. Se! Ej, për dikant që s'ka lujt që 2 mujt që se nuk jam qaq keqa. Ku dull këtë jedri? Ma shkurt miq që kjo është veç dhe shta me full pak për CS-n. Për juve që kini qef me po video të CS-s, zdi sa për juve kanë bet. Se kove të fundit futboli e ka kaplu këtë kanal. E ka kaplu se po mluhet. Nuk e di sa për jush mendoni që shdo si unë që CS2-shi është një rënje dalim. Shumë i madh për CS:GO's për të keq, jo për të mirë. Që kjo mendimi jem, adin, ka plot që akoma i luin ju pëlqen. Ndoshta ju pëlqen ma shumë se CS:GO-ja. Po mu personalisht, jo, nuk e ka të njëjtën. CS2, shpresoj që një ditë mu rikthyj apet që jo loj. Besoj që me ko, me update-a, me patch, adin e përmirësojnë. Apet, nune nuk e kum lujt, po për çka përsho në për lojme, në për disa kanale. Për CS nuk pe lavdojnë, po thojnë që nuk kam përmirësu, që akoma plot probleme që kanë qenë pe fillimit lojës, vazhdojnë me qenë, do probleme ndoshta janë thjesht në motorin e lojës, Source 2, edhe s'mujnë mi përmirësu, po ndoshta edhe mujnë po s'pëdojnë, e ka një agent tjetër, Valve, pare janë t'u bon si gjaja, pej skinav, pej senav, aty nuk ka problemi, janë t'u e maru një lojë tretash, deadlock, ato e kompa që e kanë lavdu shumë, nuk është i CS, është komplet diqka tjetër, po Valoranti nuk e ditë që puna saj, po nëse kini qef, një video tash me i kisha botu e provu Valorantin, kundështarin kryesor të CS-s, me siguri nuk kam më pëlqy, se krejt që ka s'pon pëlqen për CS2, është sikur që kompa pe qasaj loje. Ndoshta është ma e mirë, nuk e di, nuk e kom provu, alo as njerë, se CS:GO-ja kamena mungu akoma. Alo e kam të registru në këtu si beta, nëse nuk e di një mundësh me marrë, vetëm ish me lujt me shok, jo me lujt në matchmaking apo deathmatch. Për ka skinat, skena shka me këshyru, ka ndështim total. Ti, nëse e lujsh këtë loj, qka me ndo për CS2? Tregom komente ma posht, i ledzoj gjitha komentet, ku i dit, ndoshta ka me shku një kohë gjatë, deri sa ta baj një video tjetër për CS. Falenderoj që e pat këtë video miq, futja një like, subscribe, edhe shihemi në video në ardhshme. Kaloni bukur.